Mbështetja e grupeve në nevoj për mes paketës së rezistencës sociale mund të vijoj edhe për te i qershorit. Kjo mundësi u la e hapur nga e qeveria për shkak të shtrejntimit të fort të çmimeve që po përjetojnë qytetarët. Normat e inflacionit mujor kanë ardhur duke u reduktuar. Ne urojmë jo vetëm për çështjen e paketës rezistencës, por për shumë elemente të tjerë të zhvillimeve ekonomike që kjo tendencë të vijojë. Megjithatë, ne do të jemi shumë të kujdesshëm që të analizojmë ecurinë e çmimeve dhe të marrim vendime të dhura siç kemi bërë në të kaluarën. Pavarësisht luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, dy vendet kryesore nga të cilat importojmë vaj dhe grur, ministria garantoi se në tregun vendas nuk ka mungesë produkti. Tregu është stabil dhe ka ofertë të cila përmbush nevojat e tregut shqiptar. Sigurisht që kjo është një krizë e cila do të vijojë, është një krizë e cila ka pasigurira për të ardhmen, por për muajt në vijim tregu është garantuar. Përsa kohë që kriza është aktuale, qeveria është e vendosur që menaxhimin e saj ta vazhdoi me borde, pavarësisht kritikave që mori edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Nuk është qëllimi i kësaj qeverie të funksionojë me borde, është situata e veçantë e cila na ka ndikuar në krijimin e bordeve me qëllim garantimin e transparencës dhe garantimin që tregu nuk do të ketë spekulime gjatë kësaj periudhe të vështirë. Për shkak të shtrejntimit të çmimeve të hekurit bitumit dhe çimentos, qeveria do të mbështesë edhe ndërtuesit, duke ju kompensuar deri në 30% të faturave, por akti normativ me detajet nuk është zbardhur ende.